shkullat profesionale ka ku që kanë marrë vëmendjen e gjenerateve të rija. Gjimnazet nuk janë më në zgjedhjet e para të nxënësve. Atyre po jepet mundësia që praktikën e profileve të ndryshme ta realizojnë në bizneset kosovare e jo vetëm. Nxënësit e shkollës 7 shtatori, me drejtimet tregti, hoteleri dhe turizëm, një pjesë e tyre patën shansin të udhtojnë në vendet më të zhvilluara, e t'i merrnin praktikat më të mira nga atje, e t'i sillnin në shkollë e në vendlindje. Orlisa Rakovac thot se zgjodhi drejtimin e turizmit, që përmes këtij profili të udhtonte në botë e më pas të realizoj ëndrrën e saj për profesionin e së ardhmës, si stewardess. Të shkolla 7 shtatori jam që një muaj, është klasa e 10. Drejtimin e kom zgjedh për turizëm, sepse më ka pëlqyer shumë për shkak se të sjell një të ardhme për me qëndru te vendeve të jashme, si kur për shembull Gjermani, e shumë vende tjera që ta sillin një të ardhme shumë të mirë. Prej këtij drejtimi ka përfituar shumë, sepse këtë mbarojna klasën e 12 e marrin një diplomë që mundesh me shkollu ma diplomë edhe në jashtë vendet, mundesh me kryni fakultet ose mundesh me punu jashtë vendet. Kam marrë për me bo dhomën gati për me pas një trejnim, cilin e majna çdo ditë. Këto është dhoma hotelit, cilit në ndimon shumë për me përfaqësu stjelljen tonë ndaj klientëve, të mësojnë na qysh me rregullu një shtrat, sepse momentin ku na nuk dina mos sjell ndaj klientëve edhe me pas një pastërtim mrena hotelit, as klienti nuk dali kënaqur me neve. Synimet e mia për të ardhmen është me marrë diplomën e shkollës edhe me përfundu fakultetin dhe mas fakultetit më bëhë stewardese. Prej këtij zanati më pëlqen me punu me njerëz e jashtëm, me kultura të ndryshme, me pa vend të ndryshme, edhe pse jo për mos me pas një të ardhme të mirë jashtë vendit, sepse edhe jashtë Kosovës kemi të ardhëna të mira. Edhe për Greta Priniqin, synimi për të hapur biznesin e saj të së ardhmës, me tregti, bën të zgjidhë këtë profil. Tregti jam ka përgjithë shumë si drejtem, për me pas një të ardhme më të mirë, për me pas një biznes të amen. Nuk është që s'ku menu asë në gjimnazë me shku, për ku vendos më arë më mirë me kry një zanot për me më rritë të më mirë. Shku fillore më kam përqy informatika, matematika, qëtu. Edhe në gjimnazë është mirë me shku, po atë që dohet me kry pa tjetër fakultetin, edhe më ka duhet më mirë me arë drejtëm drejtis. Kjo është gjyzjetori jemi parë, në këtë gjyzjetor kemi pas vetëm qështet e teorisë, prej gjyzjetori dytë kena me janë njësë praktikës dhe me nxipu e presë. Unë këmë dëgju që kanë kry shumë njerës shkollën këtë dhe kanë shku jashtë vendit dhe kanë qejtë bizneset veta dhe kanë rri shumë natë që mendoj që edhone mëj me vëtë. Olona Saliu, tani në klasën e 11, aktualisht po punon në një nga restorantët e njohura në kryeqytet. Për pos teorive të fituara në shkollë, praktika po jep mundësi të njihet më mirë me zanatin e kuzhinierës. Jam vitin e dytë, klasën e 11. Jam të bërë praktikën të rruga B. Jam në drejtimin të sallatat, kemi mishna, jemi veç dy ditë teori, tre ditë praktik. Nëse kemi dëshirë shkojnë edhe në shtunën edhe dielën bëjnë praktik, po në konë vedos me shkollë shumë në dielën bëjnë praktik, i bëjë 5 ditë praktik, 2 ditë teori në shkollë. Po këna mësu mishnat që i bojna, salatat, kemi 10 salatat, 12 salatat, që atë për gratitje të salatat, vi kryna kejtë. Më herët kam përgatit, më kam thonë shpi se atën këmë bo supën të shpia. Herën e parën pa dalë kesh, në dytën e këmë njësë, e këmë bo kështë më mirë, tani tretjen e kom përgatit edhe ma mirë ta e kom njësë që të pëjshë atë gjithasht. Tash më tash jem të bo praktikën, jem ma mirë, jem të bo në kuzhin bukën në shpe e kejtë. E nxënësi Ylca Kulli, thotë se nga teoria fituar deri tani, në shkollë ka mësuar atë të vlerësoj edhe sjelljet e mirëpritjes të se cilit biznes. Më ka pëlqyer për shembull drejtimi shumë, se i kena edhe mësimin dual, që është si në Gjermani për shembull, dhe me honë punën, praktikën, edhe kena mësimin. Na për shembull në fillim na vetë kena më mësu gjyqtorin e parë. Gjyqtorin e dytë filloi na praktikën. E kena 2 ditë praktik, 3 ditë shkollë. Anglosni më të kena 2 ditë praktik më von, 3 ditë shkollë. E anglos do më të kena vënë 2 ditë gjys. Vënë 2 ditë gjys për shkollë, 3 ditë praktik. Un jam me profil një mikpritës hotelier dhe në të armën kam qenë një kuzhinier i përshtatshëm.
Unë të ardhmen kam menduar të hap një biznes timin, të punësoj disa punëtor dhe të menagjoj. Mësimdhënësit thonë se mësimi me modalitete është përparësi e madhe për nxënësit, sepse ata praktikën më të mirë po e sjellin në vendlindje, e aktualisht kanë nxënës të shpërndarë në shtetet të ndryshme. Ne në shkollën tonë kemi fillu me mobilitete që nga, faktikisht kemi fillu me Prishtina Reja, që nga viti 2019-2020, po për shkak pandemis, të me thonë kemi stopu pak sa i përket dërgimit nxënësve në për mobilitete. Realisht nxënësi i pari cili është dërgu është në përmjet Prishtina Reja, ma ndi kemi vazhdu vitin e dytë me 7 nxënës të tjerë të cilët kanë shku mobilitete në Sloveni. Kemi vazhdu ma ndi edhe me tjerët edhe me Prishtina Reja, po edhe me CATS, Kosovo Education Center, në Greqi, në Itali, normalisht edhe me Prishtina Reja, dhe me thënë janë dy partner ton lojal shumë, edhe kanë vazhdu dhe me thënë nxënësit në Budapest, janë tash për momentin janë dy nxënës, në Itali kemi dërgu nxënës, ka nxënës e cili kemi dërgu në Itali, në Greqi, njëtën dhe me thënë me mobilitetet të ndryshme, edhe kjo ka sjellë si jehon, dhe me thënë, marja nxënësve me mobilitete ka bërë prurje të nxënësve në këtë vit shkollor dhe në vitin e kaluar shkollor, dhe me thënë, interesimi tyre është shumë më i madhë. Mësim dhënset, thonë se nxënësit për posë shafcohen në për bizneset të ndryshme duke kryer praktikën, ata po ashtu paguhen për punën e tyre, njëkosisht edhe nuk ju ndalohet vijimi në shkollë. Shkolla jonë është shkollë profesionale, si çdo shkollë tjetër profesionale dhe ofron 3 drejtime, dhe me thonë drejtimin e ekonomisë, që ka profilin tregtime, pagesë dhe shumicë, profilin e hotelerisë që ka, drejtimin e hotelerisë që ka 2 profile, dhe me thonë asistenti mikpritjes hotelere dhe kuzhinjer, dhe profilin drejtimin e turizmi që ka profilin asistenti turizmit dhe urtimeve. Nxënësit në shkollat profesionale, dhe me thonë, i kanë 2 mundësi. Mundësin anën teorike dhe anën praktike, por mundësit më reale që janë për që zgjedhin shkollat profesionale, me ta nxënësit tonë mund të aftësohon edhe për tregun e punës, por në anën tjetër edhe mund, nuk ju mohohet studimet. Me ta mund të studiojnë në profilet e caktuara. Prandaj nxënësit e shkollës tonë kanë zgjedhë pikrisht këto profile, për shkak se për ju mundësohet që gjatë shkollimit të tyre, me thonë të përveç anës teorike, të përmbushin edhe anën praktike, gjë që në praktik ne kemi fillu e kom cek edhe më herët që kemi fillu me mësimin dual. Mësimi dual është realizohet ana teorike në shkollë, ndërsa ana praktike realizohet në ndërmarje. Të nxënës, që është edhe më e mira, do me thonë përveç që e kryin anën praktike dhe aftësohen në profesionin e tyre, do me thonë edhe paguhen si nxënës që e kryin praktikën në këto ndërmarje. Sipas Ministrisë së Arsimit, suksesi viteve të kaluara ka bërë që të zgjerohet mësimi dual me profile të reja. Kjo si mundësi e mirë për lidhjen e arsimit me tregun e punës.